statusi i parë që lexova në fillim. Dhe ky është statusi që është bërë vetëm 10 minuta më parë. Tani nëse do i referohemi pra gjithë kësaj situate, arrestimi me ca shumë i vënduar. Do të ishte, pra do ishte ken mirë që arrestimi ditë bëhej në zyrën e presidentit Republikës që në atë kohë. Në zyrën e presidentit. Zyrën e presidentit. Pse? Vetëm atëherë do ta kuptonin që njerëzit janë paprekshëm. Jo tani që jemi disa muaj me vënes, disa kohë me vënes për arrestimin e tij dhe mënyra e arrestimit nuk është më i gjam spektakolare, nuk tregon diçka. Pra ju nuk e shihni. Nuk, sepse ashtu siç e kanë komentuar disa spektakolare dhe ekzibicioniste. Pas kanë lidhje fare, ata janë thjesht veprimi i një policit të kryer në këtë veprim. Nuk është më ajo koha që kë nuk ishte se do fshihej. Ky ishte kishte shpallë dhe kishte kërkuar edhe kishte një konferencë në selinë e partisë, pa nuk ishte se do fshihej. Çfarë fsheh Ilir Meta prova sot? Ato prova janë në popull ka mbi 20 vite. Pra nuk jemi sot ne që nuk flasim për çfarë janë në popull. Tani jemi përpara faktit që prokuroria e posaçme ka një hetim për është për një personin hetim, është një person i cili është arrestuar, ka një mas. Hetimi i tij ka zot shumë vite. Dhe friga për të arrestu ishe shumë e madhe, që t'jemi të sak. Edhe a ju pa qëllim ka dal dhe ka ofenduar prate spagut, në këtë mënyrë, sepse priteshin dhe kjo arrestim në këtë kohë, qofti tyre është luft kundër politikës. Nuk është ma luft kundër mecës. Pra aja është për të dëmtu opozitën shqiptare, që ose e marim, sepse vetë veprimet e prokurorëve nuk të qojnë në këtë arrestim të fanë shumë, se thotë. Pa marësisht se peshkimal, por mënyrë arrestimit në këtë ko është politike. Nuk ka nevoj faret, ja themi pra ju e shini mënyrën e arrestimit politike. Për faktin që është në këtë ko. Po kështë e që në një moment tjetër nuk dhe ishte politike, dhe unë jo. Se jo në presidencë nuk do të kështë e që në politike. Po si ishte politike në presidencë, sepse kishte prova për arrestimin e kishim ne ende a ishtë konsoliduar spakun sa për... Po, e kishim. Dhe s'kishte nevoj fare, sepse nuk ka nërëshu asë një gjë që a ditë, që a ditë. Jo, provat ekzistojnë, mësë nga të ra. Problemi është, ato provat që ishin në atë kohë, janë edhe sot. Mënyra dhe kozatja për ta kryer këtë veprim, ishte thjesht ta presim ta kemi në kohën e politikës. Po që rëndësi e ka? Pse është e rëndësishme kohën? Përse e komenton kohën? Po nuk ishte, nuk është momenti... Pra përse mos meremi, e kam fjallin, përse nuk e shef ekzekutimin më shumë se sa kohën? Qëfar rëndësi e ka? Pra ekzekutimi një do t'ishte, nëse do t'kishte qënë tani, apo do t'kishte qënë një vit më parë, apo dy vite më parë? Që se shojmë në kanveshtimin e gazetarit, jem shumë dakar. Që se shojmë në kanveshtimin e një avokati, pra nuk jemi ne tani në këto momente që e po fshite prova. Pra nuk jemi, nuk ka për qartë fshehin a i. E kuptan? Dhe pse sot pikrisht, tani, disa muaj para zgjedhjeve, dhe kjo është pikpyetje, vetë, dhe ata duhet frenoshin, me thënë drejtën, edhe vetë, jo të vinin në këtë kohë që të bajnë një reprezale, kotë në kuptimin e fjallës, mund t'i këthehet në bunëram. Gjithse,